ndodhës. Janë 2 km rrugë që do të asfaltohen. Firma e kontraktuar këto parashikojnë që të mund të mbaroj, mendojnë për rreth maksimumi 15 ditë me të gjithë elementet edhe të sigurisë dhe sinjalistikës. Bëhet më në fund vijimi i punimeve, nësaj edhe të një procedurë dhe procesi të gjatë edhe shumë të vështirë të shpërndësimit publik. Në fakt nuk merrte sens gjithë kjo vënesë. Unë jam e kënaqur që kanë filluar punimet sepse do të kushtoj, do të shkurtoj aksesin, do të bëj të mundur që një investim publik të marrë jetë. Nga ana tjetër ne kemi vijuar me procesin e pagesave, duke kryer një pjesë të madhe dhe për një pjesë tjetër jemi në vijim. Ky shembull i kësaj pune tregon që shteti në çdo rast duhet të respektojë ligjet dhe do duhet të respektojë patjetër të drejtën e pronës dhe të drejtën për të vepruar në një rrall për të mos pasur probleme të zbatimit të projekteve. Puna shpresoj që të ecë mirë, por çdo problematik ne jemi përpjekur që ta adresojmë, duke ju ardhur në ndihmë para banorëve, pastaj edhe firmës kontraktore. Edhe këtë ditë ne kemi punuar në vazhdimsi, në bashkëpunim, në një koordinim me duke diskutuar për çështjet që ata kanë pasur problematik dhe shpresoj që kjo të mbaroj shpejt sepse jemi 2 vite me vonesë. Ka një procedura është e tillë që procesi i shpronësimeve, vendimi i Këshillit të Ministrave për cilën ju bëni fjalë, është një vendim që do duhet të kishte dalë dhe të ishte botuar për të gjithë në vitin 2013. Imagjinoni, jemi në vitin 2020, 7 vite me vonesë. Dhe kuptohet që në kuadër të administrimit të funksioneve publike, pjesa që lidhet me shpronësimin, pa diskutim që qeveria mban përgjegjësinë kryesore. Ju po më thoni që ka dalë dhe unë e pash në fakt vendimin, mbetet për të verifikuar nëse janë përfshirë të gjithë. Sepse një ndër problemet që ne kemi pas adresuar në vitin 2016, në një shkresë drejtuar Arrëshës, ka qenë pikrisht përfshirja e të gjithë atyre që kanë pronat e veta edhe do duhet të shpronësohen. Ne do të bëjmë verifikimet e përkatëse, por ajo që mbetet për të thënë është që institucionet e shtetit duhet punojnë me ritëm dhe duhet punojnë edhe koha ka përbën atë korrupsionin e vetë, sepse në fund fundit bëhet fjalë për një vonesë të përdorimit fondeve publike dhe bëhet fjalë për një vonesë të implementimit të projekteve që kjo është në dëm të publikut. Edhe në rastin e bypass, të shoqëruarit bypass, sepse nuk është një bypass, tashmë është një rrugë që ka ndryshuar edhe destinacionin e vetë, në kuptimin e është një rrugë panoramike, me ne kemi insistuar shumë që ti parafrohet asaj që plani përgjithshëm vendor parashikon, pavarësisht se nuk është me të gjitha elementet që plani përgjithshëm vendor parashikon, të mund të realizohet. Ne po e shtym procesin në fakt. I mungojnë disa element përsëri që janë adresuar nga banorët, sikurse janë në pjesën e rotondave hyrje-dalje dhe aksesi për të gjitha banesat për të përdorur si rrugë e tillë. Ndërkohë vazhdon të mbetet i hapur çështja e lotit të dytë, për të cilin ne kemi dhënë jo sot, ka kohë, kanë kaluar më se 2 vjet. Kanë kaluar nga propozimi që vetë Bashkia e Shkodrës përmes qytetarëve, ne kemi qenë në një sallë ku kemi diskutuar propozimet tona me investimin e projektit të hyrjes së qytetit që ne po vazhdojmë në bashkëpunim me Fondin Shqiptar të Zhvillimit, Bashkia e Shkodrës në bashkëpunim me fondin, do të mund mendoj, propozimi im është që do të mund të amortizojmë edhe problematika që lidhen me lotin e dytë, kuptohet, kurse si duke imagjinuar atë një rrugë automobilistike të shpejtësisë, ajo nuk mund të jetë e tillë, por duke amortizuar si një pjesë që i bashkohet qytetarëve të qytetit të Shkodrës. Unë më bëj qefi që kryeministri është vënë në dieni të projektit bashkisë së Shkodrës. Më bëj qefi shumë që tashmë edhe pas shumë vitesh arrin të pohojë që Bashkia e Shkodrës paraqet projekte të mira për të investuar. Ky është një projekt që ne po e bashkëfinancojmë me Fondin Shqiptar të Zhvillimit. Bëhet fjalë për rreth 2.2 miliard lekë të vjetra, të cilat ne po investojmë atje. Kuptohet që duke qenë një projekt i mirë i rikualifikimit urban, bëjmë të mundur që të vëmë një territor në përdorim dhe nga ana tjetër të krijojmë aksesin për pushuesit, duke bërë parkun një park të vërtetë. Unë shpresoj që të arrijmë dhe të arrijmë deri në fund dhe sidomos lidhe me lotin e dytë do të jetë pak e vështirë, por do të mund ta mendoj që bashkë në bashkëpunim me Arrëshën
duke punuar bashkë, ne do të mund ta realizojmë. Konfliktet dhe diskutimet konfliktuale nuk i shërbejnë procesit. Fakti e sjolli edhe kjo rruga e Vilipojës tregoi të vërtetën, sepse në fund fundit ne detyrohemi që të përgjigjemi njerëzve me detyrimin që ata kanë, në mënyrë që të bëjmë një vepër publike që publike është në momentin që ajo e gëzojnë të gjithë me të drejtat e veta. Çdo diskutim tjetër nuk mendoj që i shërben të mirës publike.